Përshëndetje, këtu ndodhemi në ambientin e Institutit Kulinar në Ranzi, përkatësisht në laboratorin e prodhimit të brumit. Unë jam Klodian Gura, profesor në degën e brumrave. Sot, unë për ju duhet të realizojmë një recet me mjelin Altamura, që është këtë mjeli këtu. Mjeli Altamura ka një veçanti shumë të mirë, sepse përbëret nga ngruri i fort, gjithashtu përmban dhe maja naturale, që është në brëndësi të mjelit, dhe kjo bën që buka të ketë një shije më të mirë dhe zjatë butësinë e saj. Receta shumë e thjeshtë, ka pak përbërës, kemi 1 kg mjel, 20 gram kryp, 20 gram vaj ulliri, 15 gram maja pluhur, ital mjel, dhe 600-650 gram i ka ujë. Atë procedura për bërjen e bukës, do vazhdojmë me peshimin e mjelit. Receta do jetë për 1 kg. 1 kg mjel, tham. Okay. 1 kg mjel, 20 gram kryp. Kemi maja pluhur ital mjell, 20 gram, më falë 15 gram maja. Tu të kemi parasysh që majaja dhe kripa nuk duhet të jenë bashkë, kështu që mbulojmë pak kripën me mjell dhe peshojmë majan. 15 gram maja. Tani peshojmë vajin e ullirit. Vaji është ekstra i virgjër nga Greqia, shumë cilësor. Dhe në fund do peshojmë ujin. Ujin po themi kemi 650 ml, por në këtë rast ne po e peshojmë, kështu që do flasim me gram. Okay. Tani do vazhdojmë me procedurën e punimit në brumatrice. Tu kemi brumatricën më po. Hedhim mjelin në brumatrice. Shtojmë gjysmën e masës ujit. Dhe fillojmë punimin. Vajin do ta shtojmë në xhiron e dytë, mbasi është formuar brumi. Dal nga dal, fillojmë shtojmë dhe ujin tjetër. Mjeli Altamura përbëret nga gruri zjellur në fakt në jug të Italisë, ku kompania Italmil ka plantacionet e veta që prodhon grur vetëm për kompaninë Italmil, kështu që gruri është një cilësie shumë të lartë. Vlerat ushqyese të miellit janë shumë të larta, ku proteinat e miellit janë mbi 13%. Kjo bën dhe që bukat të ketë një jetëgjatësi më të gjatë dhe të ruaj edhe shijen. Vajin do të ashtëm.
Tani shtojmë dhe pjesën e fundit të ujit. E punojmë dhe për 3-4 minuta dhe pastaj do ta nxjerrim brumin pushoj për rreth 20 minuta. Përveç se bukës, me miellin altamura mund bëjmë dhe fokaçe shumë të mira, si në ambientet e shtëpisë, po ashtu edhe nëpër furrat e bukës ku kemi në gjithë Tiranën. Dhe pak dhe brumi është gati. Për të provuar nëse brumi është gati, marrim pak brum, e rrotullojmë pak dhe fillojmë e hapim. Siç e shohim, brumi hapet. Në këtë kuptojmë që brumi është gati. Edhe një rrotullim. Dhe do e vendosim të pushoj për 15-20 minuta. Kemi brumin. Punojmë pak me dorë. E mbulojmë. Tani duhet të pushoj 20 minuta dhe pas 20 minuta do ta presim masa, të japim formën dhe do ta lëmë përsëri në ardhje për rreth 40 minuta tjera. Tërë kohë e pushimit kam baruar, tani do t'a presim masa 450 gram. Okay. Pas e kemi prerë, japim një rodullin me dorë. Dhe kthejmë brumin për mbysë. Atëherë me 1 kg miell ne nxorrëm 4 bukë. 4 bruma nga 450 gram. Tani pushojmë për 5 minuta, sa të lëshohet pak brumi. Marrim tavën. Heqim dhe thonë. Okay. 5 minuta mbulojmë pak për sëri. Tërë dhe 5 minuta të kaluan. Tani japim formën e frangxollës. Mund t'i lënë dhe rrumbullake si që janë, por më për japim një formë frangxollë. E hapim palosjet. Ngjeshjen e brumit e bëm për arsye që brumi mos krijoj hapësira brenda buka, do të thonë kur të piqet mos ketë hapësira të mëdha brenda, po të jetë uniform. Tani do t'i kalojmë përsëri në ardhje, duhet të vinë për rreth 40 minuta. Në.
40 minuta kalun. Kalojm pak miell mbi brum. Dhe bëjmë disa prerje. I kalojmë në pjekje. Për 30 minuta. Dhe koha e pjekjes mbaroi. Kamim. Edhe bukët. Kjo pra është dhe buka lëmura. Pak e nxet. Bëjmë një prerje të shohim si është a brenda. Normalisht buka kur është e nxet nuk mund të pritet, paktën duhet të pushoj një orë dhe pastaj ta presim, por tani për teleshikuesit si që shohim, buka është e një trajtshme, brumi, dhe nuk ka hapësira të mëdha brenda. Atëherë, kjo ishte buka altamura. Ju përsëris edhe një herë recetën. Receta ishte 1 kg miell altamura, 20 g krip, 15 g maja pluhur, 20 g vaj ulliri, 600 g deri në 650 g ujë ose mililitra mund të themi, unë përmenda gramën sepse çdo gjë e futa në peshore. Faleminderit gjithë dhe shihemi në edicione të tjera.